Shqetësim pas shqetësimi, ne shqiptarët, por edhe e gjithë bota, por rrim në Shqipëri, tek të gjithë qytetarët bashkombasit tanë, të cilët, do me njëherë sa po fitojmë një farë shqetësie, themi se ja hodhëm një situatë, dhe sigurisht po i referohem situatës e COVID-19, prap dalin shifrat ditë mbas dite, të cilat sigurisht që na shqetësojnë, por cila janë këshillat që na vinë në fakt nga vendi më i lumtur në botë, nga Finlanda, do t'i diskutojmë dhe jemi me dy ndër njerëzit më pozitiv në të gjithë Shqipërinë, me Klodin, me Glentin. E meritoni totalisht këtë përcaktim. E na mungon pak Duart Rokitjet, sigurisht për shkak të kësaj situatë që flasim, dhe me Iliardën. Iliardën. Mes këtyre të dyve anksioze. Tani, në momente. Jo, tani jo. Tani, për momentin jo. Po si natyrë në përgjithësi jam pak, sepse i lexuarat minutë fundit, edhe kjo pastaj si rrjedhoi, bën që të jem në akt. Sa i përket lajmeve të gjatë gjithë këtyre ditëve, është numri kaq i të infektuarve, filani, kjo ajo. Me thënë drejtën, në fillim të kësaj situate, sigurisht kisha shumë frikë dhe isha nga ato njerëz që bësha me alkol nga fillimi i kokës deri në fund të këmbëve. Por pastaj duke ardhur njeriu përshtatet, mësohet edhe tani thjesht bëj gjërat bazë, kupton, laj duart, edhe nuk është se kam atë ankthin e fillimit, e themi. Kështu që jam çik më i qet tani, nuk jam. E Glenti, Klodi, jam e bindur që jam të qet, por do të flasim mbas një interviste shumë të shkurtër me dekor me dekorim Sahitin, dekorin që i themi shkurt, sepse sigurisht lajmet që filani e ka treguar, nuk e ka treguar, është me Covid, e ka zënë, dhe madje ndonjëherë këto lajme edhe thuan edhe si në gjysmë se e more vesh filanin, e ka zënë, a thua se është ndonjë turm nëse të zë gripi. Ndjekim pas prezantimit. Lajmi se dekorim Sahiti, vëllai i stilistit të njohur Valdrin Sahiti, një herësh dhe menaxheri Baba Stars, rezultoi pozitiv ndaj COVID-19, bëri xhiron e rrjeteve sociale. Lajmin e dha vetë dekori në një postim në Facebook. Megjithatë, kjo mjaftoi që portalet të shkruanin gjerësisht nëse në rrethin e punës së Sahitit kishte të infektuar të tjerë. Si është gjendja shëndetësore tani më e dekorit? Si është e vërteta e gjithë lajmeve në portale dhe detajet e tjera të pazbuluara më parë, Sahiti i tregon sot ekskluzivisht në Ftesë në 5. Në pak minuta shkojmë në Kosovë, jemi me dekorin. Të përshëndes, dekor, në rutina ta kërkon të pyesër si je, por në rasin tënd vlen më shumë se kur, si je? Mirë, faleminderit. Përshëndetje. Edhe kjo do të ishte përgjigja standarde në çdo moment. Apo mirë je gjithsesi? Mirë jam, shumë mirë jam. Për momentin jam shumë mirë. Prej sa ditësh i konfirmuar, domethënë tek ti lajmi, domethënë që ti e more vesh që je i infektuar me Covid. Tekun është 5-6 ditë dikon. Nga hëna, më më thëmë. Nga ona. Unë e dija pak ma herët me vetën, shumë më thëmë. Po, pasi që një mikimi kështë rezultuar me pozitiv, kështë 2 ditë ma herët që vetë isha izoluar, dhe risa pritja paka shumë testin që si të më dalë, sepse vetë me mendoja që mund isha potencial për të qenë pozitiv. Pra, du më thënë, ta ka një gjitur shoku? Jo, nuk e di, unë me shokun kam qenë në atë ditë bashkë, a e fati ti është ishte e bërë testin më herët se unë, po kush e kanë gjitë, nuk e di. Me thëmë, drejten, prej se janë hapë për masat, unë vetëm prej se janë hapë masat prej pandemisë dhe të që janë liru gjitha masat, e presë një, e kam pritur një gjithë të tilë, që do të vijë një ditë që ne do të balavacohemi me virusin, jo që kam dashtë me marë, se nuk prekoj prej njerëzve cilët nuk ka besu në virus, kam besuar, besoj dhe vazhdojt besoj në virusin. Mirë po, edhe pasi që kemi pasur kujdeset të shtuar e gjera, mirë po, është e pak mundshme që të ndalët, sepse është një gjë që ne nuk e dim ku është dhe që ka bëhet me të. Ti ke patur simptoma dekor? Në hynë të kata që ke shfaqur? Kam pas simptoma shumë të vogla, me të ndrejten simptoma cilat pëthuaj se i kemi gjithë dhe o pak një dhëmbje koke, pak fët, jo koha, dhe të tja i kelen gjithëherë një arsye tjetërës që nuk ka shku mendja as pak me mendu që ka qenë virus i COVID. Deri sa miku em i humbi shia, i kështë një simptom tjetër dhe thajtë të provaj, okej, bërë e testin,
rezultoj me pozitiv, pastaj më mori mendja që ato simptoma ishin të Covidit dhe e bëra dhon dhe dola pozitiv. Nga të afërmit e tu, cili është më më i rrezikuar? Nga të afërmit. Nga të afërmit, se kur u bë, të sjarëm dhe një gjë, me njerës apo ti bëre statusin, lajmi që arkulloj në të gjitha mediat, portalet, kuptohet, dhe lidhja ishte vllai Valdri Sahitit, menaxheri Baba Stars, pra janë përmëndur të gjithë emrat që mund kënë qënë në kontakt me ty. Me thonë drejten, nuk ishte asgjë lajmi që kisha virusin, nuk më shqetësoj fare, sepse thashe në më herët e pritë që ashtë një ditë do të ndodhe, që më shqetësoj ataku psiqik që është bërë nga njerëzit dhe dezinformatat e shumë ta shkrimi për taleve mësë të ndryshme, ata asgjë të pavërtet, dhe të një gjë shumë e keqe, shumë tuar, që ajo më shqetësoj atë shumë që e gjithë anën time personale hudhe në biznes, në njerën nga biznes të mija, restorant Momon, dhe thuanin e quanin që i gjithë stafi Momon së është infektuar dhe tani janë infektuar gjithë klientët, gjë që ishte pavërtet, isha i vetëm unë që me rezultova pozitiv. Mirë, me raku shqecimi mund këtë që një drejtë deri diku, dekor? Jo, sepse nuk mund të thush ka ndalë dhe gjithë për deri sa testin e kësha bërë vetëm unë. A kuptojnë, dhe të s'kishte asë një njëri tjetër asë të testuar, sepse nuk ishte rëzik, sepse nuk kisha kontakt me stafit e, nuk kam kontakt me stafit e. Mirë, kontakt më nuk s'kesh pasu, po ke konsumuar diçka aty, ke qënë aty, ke prekur për shumbull sendet, pra në këtë kuptim, me raku shqetësimi është i drejt, pasaj vlente pa tjetër konfirmimi, dhe ashtë më tepër ishte e pa drejt të përhape lajmi që të gjithë janë të prekur. Po, unë gëzohëm fatmisisht që unë e bëra një gjithë që e mbylla lokalin me njëherë, e bëra në mënyrë që t'jemi sinqert dhe korekt dhe t'jemi sigur për klientët e mi, për atë që efekte që ndoshta një mundësi e vogël ka bërë që t'jetë ndo kush infektuar, ka mbyllu lokalin për disa ditë, deri sa të shiqej që të sigurohëm që gjithë stafi dhe t'jetë në regull për mos të shpëndojnë virusin. Gjë që dhe fakti që më gëzën mësë shumë të dhere më tani është që dikun 80% e stafit kanë rezultuar negativ, po pjesët edhe një pjesët edhe një pjesët vogël të stafit, që qojmë që si do rezultojnë, po shpresoj që dhe ata dhe jo negativ. Valdrini ndërko kur... Po, ma thuaj. Kam që unë gruja ime, Adeja, rezultuar negativ. Vërtet, sa mirë. Po, pastaj... Po besoj që jeni ndarë tani, nuk po jetoni pra njëri tjetrit. Jo, këshillat nga instituti janë që t'jetojnë prapë bashkë, sepse mund të shqohet masa dite, mirë po nuk ka simptoma gjë, mund të ketë edhe antitrupa ose mund të ketë trupë cile nuk e planon virusi, gjë që mbetë të shijet në vazhdem. Apo ka bërë ajo sakrificën që gjithësësi do të karantinojnë të dy? Edhe e ka bërë, edhe e ka bërë. Valdrini, kur e ke takuar për herë të fundit? Valdrinën e kam takuar në base një javë, mirë po a i ka rezultuar negativ në një test, të shojmë edhe njëjë në ditët vazhdem. Kjo është e mira që dheri më tani gjithë njerë që kam pasur kontakt, po flasë dheri më tani, dheri në rezultatët e sodit, të gjithë kanë rezultuar negativ, që mu gjithë ditë kjo përmën më të ljumëtur dhe po ma letësan ma shumë me luftu virusin, po shpresoj që edhe pak shokë edhe njerë që kam pasur kontakt e këto ditë, që do të prejtë që po i presin testet të dalin edhe atë negativ, po shpresoj tjetë ashtë. Për ndryshe, unë fizikisht jam më mirë, me shëndet jam më mirë, po e kaloj me dhimbjet leta të kokës, me pak efe, po gjitha të përbalushme dhe të tejkalushme, që po e kaloj vetëm vitamin C. Sikur që fa po përdorë? Vetëm qajra? Vetëm vitamin C, po, vetëm vitamin C dhe qajra që po i bëj bio. Asë një medikament tjetër? Akoma nuk kam përdorë asë paracetamol. Shumë mirë, më vjen shumë mirë që e të paske në, po e kaloke shumë letëshëm. Tani, për ta gjithdramatizuar pak situatën, si kundur mund të këtë ndodhur edhe me mesajë që të kanë ardhur, të kanë nga cmu, nga shokët, ose të kanë uruna atë formën e tyre në gjuhën tuaj të qunave. Mesajë që dërgoj Valdrini, cili ka qenë? Me të thonë drejten, mas eroni e kumë pritë Valdrimit, sepse shqecimi e maj madhe ka qenë këtë rast të Bela, mbesa ime, e vajza e Valdrimit. Ka qenë shqecimi maj madhe dhe disha që kur ti tregoj,
edhe ai kam pas të njëjtën shqetësim, shqetësimin për Bellën edhe për prindërit. Më shumë të kjo do të thotë ka qenë prej ditës parë, dhe besoj që është shqetësimi i shumë të rinjve, sepse njerëz në moshë time dhe pa ndonjë smundje anësore, gjithë e presim që tani më një virus që po bëhet i njohur, besoj që mundim edhe me kalu. Mirë po, e kam prit një reagim shumë më të vrasht prej ti, kur i thash kam dalë pozitiv me virus, veç ka kesh një are, tha kata, e ka e të shprejen e vetë kata, dhe me katastrofa. Ashtu të qesh, tha kata. Strofën e shtove veti. Tha, e mirë, tja, jo është i panikam, tha, shtu, tha, e mirë, të thash, po shumë mirë, ja, nuk po di, tha, ku më s'po më dhamë dhe mu kryta, po, e ka po asonë psiqike, pas e ka bo një test, ka rezultu negativ, po shpesej me të kështu që vazhdojnë për në umor, tani me ty besaj. Po, po bëna, po tash, po bëjnë këtë, gjithë umor po bëjnë tash. Gjithë mon. Po, do bëjnë pas një muje, sepse besej që gjithë do e kalojmë këtë. O, bo, që farë kërcenimi. Unë vesh për shpresej me kalu sigurën të gjithë, në mënyrë shumë të letë. Do ishte shumë mirë në fakt. Dhe e fundit nga çunat e Baba Stars, kusht ka shkruajt ose ka pas mesazhin më ngacmues? Jo, ta them drejtën, s'ka pas ngacmues, ka pas shqetësim shumë të madh. Për fillim së pari kam tregu Getit, akoma pa e marr rezultatin. Kam shumë të ofert dhe i kam pa i tregu po thuaj se askujt. Tash jam vetë izolu sepse një shmik i yni ka rezultuar pozitiv. Miku i cili e një edhe Gete, thash po pres, ta jo se besoj, fare jo se besoj, pastaj kur dola i thash po kam dalë, u shqetsu, fillim u shqetsu shumë. Ja, testi, nëse beson se besoj, ja. Po, thash ja testi u bë, u shqetsu në fillim, thash s'kemi qa me bë, do të me vazhdu, edhe pastaj i tregova edhe qunave tjerë, thash është të majke aji cili më ngucë mas shumë të është, sepse majke ne kemi ashtë më që i ngacman mas shumë të ngrupa, që se qa të ka thënë? Po, më ngu që ashtë në stop më shkru, në thëtë gjera, që bërë humor për mua ashtë. Ja, ku është më... Po, një kësështë gjithmonë atë humorin duke shoqëru me atë shpresën që je i fort, te... E ka një shprehje grupe që më bëjnë, sepse ushtroj ashtu shumë, më bëjnë ti je hulk i jonë, ti mundesh me kalu, ti e bën, dhe thëtë fjallë motivuse që janë shumë pira në këto ditë kur balafaqosh me virusin, edhe kur je i vetë izoluar. Në këtë minutë të fundit, unë jam në anën tënde, ti marrësh hakun publikisht, të gjithëve këtyre që të kanë ngucë me mesazhe këto ko, publikisht dhe ti mund të ngucësh. Jo, une vetëm po ju them, mos të marim prapë se prapë, edhe që po e kaloj letë, e kam mesaj, mos të marim virusin si asë gjë, duhet, unë asesi nuk mendoj që të kthejemi në masa izoluse, ne duhet punojmë dhe të jetojmë gjithë, po të mësohemi të jetojmë me të vedisohemi, të lejmë për qafimet anash, për një kodë saktuar, të jetojmë me maska dhe kujna i bjen, atëherë duhet balavachohemi me të, s'kemi qa me bo. Faleminderit Dekor, të uroj të kalosh edhe më lehtëshëm akoma. Dhe qofsh vetëm ti në të gjithë rrethin me cilët je takuar ose mund kesh qenë afër. Inshallah, faleminderit. Faleminderit Dekor.